Lirohen me kush tre prej deputetve të agimir të artë arestuar gjatë fundjavës me akuzën për krimin e organizatës kriminale. Kështu është vendosu liri me kusht për Ilias Kasidjaris, Ilias Panajotaros, Nikos Mihos, nërko që Janis Lagos mbetet në paraburgim. Ka përfunduar pas më shumë se 5 orë është e djeshme deponimi Ilias Kasidjaris i pari prej deputetve të agimitartë që dollën para hetuesve të, të qështjes. Si pas informacioneve, Kasidjaris mësojt u jetë përgjigjur politikisht pyetjeve të hetuesve, pas i konsideron se nuk rezulton as një implikim penaliti në qështje në fjal. A i ka pretenduar se nuk është implikuar në biseda telefonike të përgjuara. Deputeti, si pas të njëtave burime, u pyet nga hetuesi se si e shpjegon që emri ti përmëndet si stërvitës vrasësish nga persona pjestartë organizatës biseda të cilve është përgjuar. Kasidiaris ka thënë se personi që përmondi e pa në televizor dhe prandaj tha emrin e ti. Gjithashtu, Kasidiaris ka vë në diskutim deponimet e njërit për i dy dëshmitarve të marrë në mbrojtje dhe pretendoj se dëshmitari është ishë antari partiz grekët e pavarur, i sili në vazhdim ka lojt e ka gjimi artë, por u përjashtua nga që kërkonte para prej antarve.